Krevi Bashkisë së Lezhës ka bërë betimin këtë hënë duke rimar detyrën për një mandat të dytë, ndërsa është konstituar dhe këshilli Bashak i dal nga zgjedhja 14 majit. Majoranca e madhe konfirmoi në detyrë kryetarin e këshillit Ndue Luli, ndërsa opozita nuk propozoi asnjë kandidaturë. Është nder dhe privilegj. Por është një përgjegjësi për mua që të justifikoj besimin tuaj si antar të këshillit me votën që mba për të drejtuar këshillin bashkiak gjatë kësaj legjislature. Unë do të jem njëri nga ju që do të dëgjoj siç duhet zërin tuaj, do të respektoj zërin tuaj, por duke patur bindjen gjithmonë se së bashku do punoj për të mirën e komunitetit Lezhës që na ka votuar gjithë. Kryebashkiaku i Lezhës Pierin Dreu tha se do bashkëpunojë me këshilltarët për çështjet me interes publik, por thoi se askush nuk mund ta shantazhonte për efekt përfitimesh personale. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Është një përgjegjësi e cila vjen për shkak të misionit që ne kemi. Misioni i të shërbyerit të komunitetit. Është një fjalë shumë e madhe, shumë e përdorshme, edhe e keq përdorur. Në vite, sot, në këtë sallë, ne gjithë bashkë kemi bërë betimin që të jemi korrekt në kryerjen e detyrave, të shërbejmë me devotshmëri, të bëjmë pikërisht atë për cilën votuesit na kanë zgjedhur dhe na kanë selektuar. Na duhet bashkëpunim për të cilëve partiale. Ftoj gjithë kandidatësh që ta konsiderojnë veten një njëri i cili ka diçka për të thënë, për ata zgjedhës që i kanë sjellë këtu. Në komunikim të drejtë për drejtë, në mua, apo në mbledhje këshilli, apo në interpelancë, apo në dhënie llogarie, apo në merrjen si doni, ne duhet të qartësojmë realisht ujrat e mënyrës, konceptit të zhvillimit. Dhe na takon ne që të bashkëpunojmë, as individualisht, as grup, kushdo që ofta e nuk mund shantazhoj, as kryetarin e bashkisë, as zhvillimin e qytetit. Kushdo që mendon, ose gabon, në procesin e arshëm, katërvjeçar, që të shantazhoj, ose të krijoj efekte, dhe dëmi personale, të mundohet të shkafroj punën në përshëndetin e Lezhës, dhe ndalë me mu, sekretar bashkije, aty, kushdo që ofta i partisë socialiste, apo i cilës do lloj partie në koalicion apo jashtë koalicionit. Tematet zgjodhen dhe pesë anëtarë të Këshillit të Qarkut të Lezhës, të cilët dy përkasin Partinë Socialiste, dy Partisë Socialdemokrate dhe një Partisë Kristiandemokrate. Opozita nuk paraqitet asnjë kandidaturë të saj për kryetar të Këshillit dhe anëtar Qarku, por votoi pro kandidaturave të majta.